Banorët e fshatit Godolesh në Elbasan kanë protestuar për para bashkisë mëngjesin e kësaj të hënë. Shkak për këtë protest është bërë rruga e shembur prej disa muajsh. Në mbështetje të banorëve ishte deputeti i PD-s Luciano Boçi. Ai deklaroi se është e pafalshme për pushtetin vendor që ka lënë të izoluar për muaj të tërë 3000 banorë të këtij fshati. Ofruam dy opsione zgjidhje që i kërkojnë gjithë banorët: ndërhyrje emergjente në rrugën ekzistuese, e cila nuk kërkon shumë fonde, dhe njëkohësisht jep zgjidhje për banorët për të lëvizur përgjatë një periudhe, cilën nuk e kanë shfrytzuar deri më tani, nuk kanë lëvizur, kanë 4 muaj që nuk kanë lëvizur. Dhe në pas bashkia të gjejmë mundësinë për të shmangur pjesën e shembur nëpërmjet një studimi dhe nëpërmjet një investimi më afatgjatë. Një përfaqësi e banorëve bashkë me deputetin Boçi kanë realizuar takime në kryetarin e bashkisë Elbasan dhe është rënë dakord që të ketë një ndërhyrje emergjente brenda 3 ditëve. Një tjetër protestë është zhvilluar në fshatin Daullas në Fier. Ata kanë protestuar pasi nga punimet që po bëhen për bypassin e këtij qyteti, u është bllokuar rruga për të shkuar në varrezat publike, por edhe në tokat bujqësore. Bypassin autostradës na kanë prishur rrugën, për të varrezën nuk kalojmë dot. Lani tokës prish punën vetëm për varrezat. Dëvesh të varrezat, vdiç në njëri këtu, ne s'kemi me varrosëm. Banorët kanë kërkuar që nga ana e firmës që ka marrë përsipër punimet të bëhet edhe një mbikalim. Në të kundërt, ata shprehen se do të vijojnë protestat në ditët në vijim.